Mirëmëngjes, dashur teleshikues. Ditën e sotme do flasim për pushimet, se ku kemi rezervuar këtë vit dhe cilat janë paketat më të mira që mund të nxjellin personat që janë çift ose personat që kanë një fëmijë, familjet e vogla. Për shkak të këtij pjesë ne kemi të ftuar zonjën Entela Vani Dusha, që është tur operatore. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Dhe shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Të lutem. Faleminderit shumë. A kemi nisur rezervimet për këtë vit? Po, në fakt, ky vit ka filluar rezervimet si më herët se çdo vit tjetër në 9 vite që ne kemi eksperiencë si tur operator. Ka nisur rezervimet e early booking fashat që në shkurt. Gjithmonë viteve më herët kemi reklamuar, por rezervimet kanë qenë thuajse shumë minimaliste për të mos qenë fare. Ndërkohë që këtë vit që në muajin shkurt personat kanë zgjedhur që të rezervojnë në mënyrë që ta kenë mendjen e fjetur se ku do bëshojnë këtë vit. Është një mënyrë më lehtë të rezervosh më herët dhe të bie të paguash po pak apo është thjesht një metodë që të zgjidh që tani që mos të strapacohem në fund që edhe ndoshta edhe vendes do ketë që të gjithë mund ta lëm për momentin e fundit. Gjithçka varet nga ofertat që hotelet bëjnë. Për shembull, pjesa e hotelerisë së Greqisë në momentin që ne marrim hotelin me kontratë janë çmimet fikse dhe janë thjesht ne si tur operator që bëjmë një çmim të favorshëm për klientin që të rezervojë sa më herët. Ndërkohë, nëse i futemi shërbimit të charterit, për shembull Antalya, Bodrumi, janë hotele të cilat vërtet bëjnë early booking dhe normalisht janë gjithmonë në benefit të klientit kjo pjesë. Pëlqejmë të pushojmë në një vend, të shkojmë për pasur një pushim sedentar apo dhe preferojmë të lëvizim të shëtisin nëpërmjet udhëtimeve të ndryshme ose këtyre paketave edhe në qytetin ngjitur ose edhe brenda qytetit. Në momentin që klientët zgjedhin të udhtojnë në grup gjatë sezonit të verës, më shumë janë vetëm transferta Tiranë-hotel edhe qëndrimi aty. Por në momentin që klientët zgjedhin që të marrin vetëm shërbimin e hotelerisë, e zgjedhin të që të përfitojnë të lëvizin me makinat e tyre dhe eksplorojnë gjithmonë vendet apo plazhet e reja. Për posta tyreve që neve kemi të programi ynë, për shembull, zgjedhin t'i bëjmë me makinat e tyre, por që eksplorojnë edhe gjërat e tjera të cilat ndoshta ne duam t'i vëmë në dispozicion të klientit, por kushtet e rrugës për të vajtur deri atje nuk është se janë të përshtatshme për autobus, e zë. A mund të themi që kemi një interesim dhe për turizmin kulturor dhe historik të një vendi në momentin që shkojmë, apo duam vetëm bregdetin? Jo, absolutisht ka. Ka, domethënë turisti shqiptar është gjithmonë në kërkim të bukurës edhe të kulturës. Është në 9 vite, të them të drejtën, neve jemi shumë lehtë bëjmë krahasimin e turizmit e një turisti si ka qenë edhe si po vjen. Dhe realisht kërkesat e turistit tani janë shumë të larta dhe neve na vjen shumë mirë kjo gjë sepse normalisht nëse një turist kërkon të shikojë, nëse shkon në Athinë për shembull, don të hyjë brenda në Akropoli, jo vetëm ta shikojë nga jashtë, ndërkohë që më herët turistët donin thjesht ta shikonin nga jashtë dhe thonin nuk dua të shpenzoj për të hyrë brenda, sot ata kërkojnë ta vizitojnë edhe nga brenda. Dhe kjo është, them drejtën, diçka shumë e bukur edhe për ne si tur operator na e bën punën tonë më të bukur. Dhe në hyn ajo pjesa e pasionit, pastaj përveç profesionit. Mund të themi që shqiptarët duan të pushojnë me familjet e tyre apo preferojnë edhe pushimet në grup, në shoqëri? Varet nëse janë çift apo janë beqar. Dhe nëse kanë fëmijë të vegjël apo të rritur. Kryesisht, një pjesë e klientelës tonë po bëjnë dy pushime. Zgjedhin një pushim familjar që hyn tek çmimet që është në kushtet mbi mesatare të mira dhe pastaj zgjedhin pushimet në shoqërinë ose dy çifte, tre çifte që bëhen bashkë, për të udhëtuar në pushime pak më ekonomike, sepse normalisht është ajo pjesa që marr një apartament, lëvizin me makina me qira dhe nuk prekupohen shumë që kanë fëmijë dhe duan komoditeti. A kemi neve një ndërgjësim të qytetarve për të pushuar në disa vënde njëkosisht, dhe më thënë, zjedim disa ditë në Shqipëri dhe pasaj dalim dhe jashtë shtetit, dhe më thënë, të kombinojmë pushime dhe për të parë vëndin tonë, por dhe për të vizituar një vënd të ri? Këtë vit, nga komentet që ne marim, sepse neve, them të drejtën, si tur operator, punojmë paketat me grupe dhe kontratat garantuara, dhe kemi marrë një feedback jo të mirë për pjesën e vizitës së Shqipërisë, nisur kjo vetëm për shkak të çmimeve.
Edhe kemi patur shumë klientë të cilët kanë kërkuar të bëjnë pushimet në Shqipëri. Dhe kur janë përballur me ofertën tonë që ka patur një çmim realisht shumë të mirë për shërbimin që merr, kanë ardhur në zyrë dhe na kanë bërë si koment që kërkova të marr një shtëpi me qira e zëm në Ksamil ose në Borsh dhe ose edhe qoftë në Vlorë, se do thuash ti këto janë zonat high class të pushimeve në Shqipëri dhe na kanë thënë që sa më bën mua vetëm shtëpia më qira për familjen, tu tek juve un paguaj pak më shumë, po marr akomodimin, transportin edhe vaktet, të gjitha të përfshira në çmim. Edhe e ka tërhequr pak. Po cilat janë destinacionet që preferojnë më së shumti të shikojnë në momentin që duan televizion jashtë shtetit? Gjithçka varet nga sezoni turistik. Normalisht tani duke qenë që jemi në sezonin e verës, vendet bregdetare ato janë që marrin kulmin e kërkesës. Malezi, Greqia, duke qenë që janë edhe në kufi më afër me neve, absolutisht që kanë top kërkesën më të lartë dhe realisht zgjidhen më shumë nga çifte ose nga familjar. Për shembull, këtë vit është futur edhe fluturimi direkte me Nicën dhe ka patur goxha kërkesa. Barcelona mbetet në top, duke qenë që është edhe fluturimi direkte tashmë prej vitesh që është vendosur dhe akoma shumë persona nuk kanë mundur ta eksplorojnë. Kështu që si thua, në vendet me fluturim me avion ajo është e preferuara, por asgjë nuk shkon para Antalias. Do të thotë Antalia vazhdon, Turqia vazhdon të jetë kryesoria që do vazhdoj të jetë gjithmonë kryesoria sepse ka komoditetin, ka luksin, ka edhe shërbimin. Dhe për aq kohë sa lira turke do jetë shumë e lartë në krahasim me lekun, do shkoj gjithmonë vaj për zgjedhjet sepse normalisht janë të pushime që paguan shumë te turku, po ne si shqiptar paguajmë pak kur bëhet konvertimi. Por në momentin që bëjmë një renditje të këtyre vendeve, cilat janë vendet që janë më të shtrenjta edhe më pak të shtrenjta? Normalisht që tek vendet e shtrenjta hyn paketat ekzotike. Kështu që ajo dihet tashmë, nuk është se është vetëm për tregun shqiptar, por po çdo treg, turizmi, vendet ekzotike, Bali, Zanzibari, Dubai, Mauritius, janë normalisht që vendet që kanë paketat me çmimet më të larta. Ndërkohë më pas varet gjithmonë të them të drejtën dhe nga hoteli. Sepse Barcelona po të marrësh është një vend europian, bregdetar, që frekuentohet thuajse nga gjithë bota, pa frikë, por prapë nuk është se ka çmimet më të shtrenjta, sepse strukturat akomoduese i ka shumë të shtrira. Ka pafund hoteleri që jep klientit të zgjedhi për t'u akomoduar me çmimin sipas preferencës. Ndërkohë që kemi për shembull rastin e Korfuzit që ka shumë kërkesa, po struktura e hotelerisë nuk është aq e shtrirë, nuk ka një kapacitet që të presi sa të dojë turisti, kështu që normalisht kur vjen puna tek çmimet, janë pak më të shtrenjta, po do ta krahasoj për shembull me Barcelonën. Po vjen vetëm si sa i këtij detaji. Domethënë që normalisht te klienti nuk duket kjo gjë. Klienti thotë, pse duhet shkoj unë në Korfuz më shtrenjtë kur unë me avion vetëm në Barcelonë? Por po të ishte detajet teknike, pastaj janë këto që bëjnë diferencën. Mund të bëjmë disa paketa, cilat janë paketat më të lira dhe më të shtrenjta dhe sa mund të shkojë për ditë të përcaktuar që mund të na e thoni juve dhe për sa persona. Për shembull, paketa që është më e lira në treg, nga vjet edhe këtë vit, është paketa që kemi ne si tur operatore Mali të Zi. Është 6 ditore me 5 nit akomodimi, mëngjesi, dreka dhe darka, të shtruara bufe, akomodimi edhe transferta Tiran Hotel Tiran me vlerën që fillon nga 199 euro për person. Dhe janë më pas paketa e Korfuzit, të cilat normalisht që vinë me çmimet të mira kur e krahason me pjesën e resortit edhe shërbimit. Ajo ka filluar me vlerën 399 euro personi me 7 ditë me 6 nit akomodimi, shërbimi all inclusive, gjithçka e përfshir. Janë edhe pjesa pastaj e paketave individuale që me çmime të mira ka qenë edhe Kreta këtë vit, hotelerisë po të shërbimit all inclusive krahasuar me vitin e kaluar. Barcelona ka po ashtu çmime të mira, është që arrova të tacekja tek pjesët e paketave të shtrenjta, Kroacia që hyn tek paketat shumë të shtrenjta, mos të ta them që hyn tek destinacionet ekzotike kur vjen fjala tek çmimi.
sepse ata ka një stat tjetër shërbimi. Por nëse mund të bëjmë një diferencim, për personat që duan të pushojnë në grup, në shoqëri, dhe personat që duan të pushojnë me familje, cilat janë vendet më miqësore ose më të lira? Vendet për familjarët janë normalisht mbeten një resort ose një hotel që i ka çdo gjë të përfshirë në çmim. Është shumë komode. Dhe këtë gjë në Ballkan, të paktën që neve kemi fleksibël për ta arritur me transport, janë Malizi, Halkidikia e Greqisë, Korfuzi, të cilat e ofrojnë, Preveza, Parga, të cilat janë qytete më të vogla, bregdetare, por që frekuentohen nga klientela. Edhe Antalya absolutisht, domethënë është shumë komode dhe që preferohet nga familjarët. Ndërkohë, kur shkojmë tek paketat për të rinjt, janë më shumë pjesën e përzgjedhjes për shembull të akomodimit në Malin e Zi në qytetin e Budvës, që bën grup shoqërore që udhtojnë së bashku. Ndërkohë, në pjesën e Greqisë janë Lefkada, Zakynthos, sepse të japin mundësinë që ti të marrësh një apartament ose një hotel dhe ta lëvizësh me makinë të gjithë ishullin. Duke qenë që janë ishuj të mbledhur dhe kanë plazhe jashtëzakonisht shumë të bukura dhe të virgjëra, janë destinacionet që zgjidhen vetëm nga miq ose çifte të reja, të cilat kanë mundësinë të lëvizin për ta eksploruar. Cili është destinacioni që ka qenë vjet, por këtë vit nuk vijon të jetë në top zgjedhjet e shqiptarëve? Vjet kemi patur këtë pjesë në kufizimit të doganës, për shkak të Covidit, dhe absolutisht në on top e zgjedhjes ka qenë Malizi, sepse ishte vetmja doganë e hapur, që lejonte lëvizjen e lirë, ndërkohë që pjesa tjetër të gjitha kërkonin tamponin ose certifikatën e vaksinimit. Dhe Mali Zi, ku ka ardhur java e dytë e korrikut për shembull, nuk qeje dot dhoma në asnjë hotel. Ka qenë i gjithë i rezervuar. Dhe këtë vit Mali Zi nuk e ka të kërkesë, por edhe hotelet nuk janë të prirur ndaj turistit shqiptar këtë vit, sepse normalisht u kanë ardhur kontratat e vendeve të tjera. A mund të bëjmë një krahasim midis dy viteve, për shkak të pandemisë dhe të gjithë ngjarjeve që kanë ndodhur këtë vit? A kanë filluar shqiptarët të shpenzojnë disi më shumë për pushimet? Po, kanë filluar. Sepse neve shohim që këtë vit normalisht rritja e çmimeve ndikoi edhe rritjen e çmimit të paketas, sepse neve punojmë me atë që është rritur çmimi realisht. Edhe neve kemi thuajse të njëjtat paketat me vjet, por që çmimet janë pak më të rritura këtë vit në disa prej tyre, jo në të gjitha. Dhe kërkesa për këto paketa, ndonëse çmimi ka ndryshuar dhe disa klientë mbajnë mend çmimin që kanë qenë vjet, ose rikthehen tek e njëjta paketë që kanë qenë, por marrin me çmimin e ri, prapë e zgjedhin atë, sepse dinë se për çfarë paguajnë dhe janë koshient që rritja e çmimeve absolutisht që ndikon rritjen e çmimit edhe të shërbimit turistik. Doja ta mbyllë intervistën me disa këshilla për të gjithë televizionistët që ende nuk kanë zgjedhur pushimet e tyre. Çfarë duhet të kemi parasysh para se të përzgjedhin diçka? Ndoshta muaj, koha kur e përzgjedhin dhe datat për ta kapur një vend sa më lirë. Ne dëgjojmë shpesh që mos të shikojmë më mirë televizionistët duke qenë që e kanë për ata. Ajo që unë këshilloj realisht është të nxitoni pak me rezervimet, sepse u besua që situata e luftës Ukrainë-Rusi do e sfumonte pak turizmin, por nuk është kjo situata. Turizmi realisht këtë vit ka boom, sepse shumë klientë të cilët vitet e kaluara kishin zgjedhur të pushonin në vendet e tyre, tashmë kanë filluar të dalin jashtë shtetit. Kështu që kjo normalisht i ka kufizuar. Për shembull, ne si tur operator për sezonin e gushtit jemi thuajse 70% paketave tona të rezervuara, vetëm 30% që kanë mbetur. Dhe kjo 30% që ne pritemi që maksimumi 2 javë do jetë gjithë e rezervuar. Kështu që zgjidhni destinacionin që juve ju pëlqen, mos zgjidhni atë që një mik ju thotë që kjo bë dhe shko këtu sepse u kënaqa unë, sepse normalisht kërkesa dhe dëshirat tuaja nuk janë njësoj si një personi tjetër. Mos zgjidhni të udhtoni aty ku operatori ju thotë që shko këtu, sepse unë e di se si është dhe më beso mua. Besoni gjithmonë zgjedhjes, sepse janë një vit kursime tuaja për këto pushime. Kështu që zgjidhni destinacionin e dur që ju përshtatet juve. Ndela, ne dëgjojmë shpesh që të rezervosh në fundjavë të kushton më shumë se sa ta nisësh rezervimin në fillim të javës, në të hënë për shembull. Është vërtet apo është thjesht një mit që dëgjojmë midis njëri tjetrit? Jo, është thjesht një mit. Është thjesht një mit sepse hotelet
mbajnë të njëta çmime, si në fundjavë edhe gjatë ditëve të javës. Të paktën të flas gjithmonë për shërbimin ton si tur operator, sepse neve punojmë me kontrata. Normalisht ka disa raste kur hotelet në momentin që janë të rezervuara dhe kanë shumë pak dhoma në data specifike, absolutisht që në ato data që ata kanë të lira, zgjidhin ta shisin me një çmim më të lartë, sepse supozojnë që dhoma e tyre gjashtë është e shitur. Normalisht që ka dhe nga këto raste specifike, por kryesisht, për të mos thënë në 90% të tyre, çmimi është i njëjtë të 7 ditët e javës. Unë falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për të gjithë këshillat tuaja. Asgjë të lutem, ishte kënaqësi totalisht e jona. Ju uroj një pushim sa më të mbarë këtë verë. Të falenderoj.